Njerës jemi të gjithë, nga Elmira Tafa, interpreton Artemis Prifti. Dashuria, s'ka dallim. As ngjyrë, as fe. Dashuria është e çmuar, më e bukur për mbi te. Nëse je i bardh, ai zi, jo. Kjo gjë s'ka rëndësi. Më në fund, jemi njerëz, kemi në shpirt dashuri, gjak të kuq në vena kemi, si të bardh edhe të zinj, si krishter e musliman, njerëz jemi anë e mban, dashuria nuk ka fe, as ngjyrë, jo, që të gjithë jemi njerëz, jemi balt në këtë botë. Mos mbilni urrejtje në shpirt. Falni veç dashuri. Të gëzojmë në këtë jetë. Se nuk thehemi, është veç një. Një jetë kemi për të jetuar. Zemër ke ti, zemër kam unë. S'ka rëndësi çfarë ngjyre je. Lumë, kush falë dashuri më shumë.